E vazhdojmë ditarin me një kronik nga Ulqini. Qendra ditore për fëmijë me aftësi të kufizuara kanë ndikuar dukshëm në ndërgjegjësimin dhe promovimin e nevojave për këtë shtres të veçantë të shoqërisë. Qendra ditore kanë ndihmuar në heqjen e pengesave në edukim dhe komunikim, duke u ofruar këtyre fëmijëve të drejtë të barabartë për arsim. Korrespondenti i Zërit Amerikës Alice Salaj në Ulqin ka përgatitur kronikën që po transmetojmë. Qendra ditore për fëmijë me aftësi të kufizuara në Ulqin po zhvillon aktivitete të shumta në përmirësimin e kushteve dhe në trajtimin sa më të mirë të fëmijëve me kërkesa të veçanta. Qendra ditore kanë ndihmuar heqjen e pengesave në edukimin dhe komunikimin duke u garantuar këtyre fëmijëve të drejtën e barabartë për arsim dhe edukim. Drejtori i qendrës ditore për fëmijë me aftësi të kufizuara Bilal Alaj vënë duke rëndësinë e këtij institucioni në ngritjen e ndërgjegjësimit dhe promovimin e modeleve pozitive për çështjet dhe problematikat e fëmijëve me kërkesa të veçanta. Mund të them që këtë qendër ndoshta do të ishte e rrugës të themi se to kuptohet. Janë fëmijë të cilët do të flasin, do të dëgjojnë, nuk shikojnë, janë fëmijë me autizëm e tjere tjere, fëmijë pra të cilët duan një përkujdesje të veçantë. Besoj se do të mundohemi, do të bëjmë përpjekje të gjithë si staf punus që tyre fëmijë të krijojmë kushte edhe më të mira, sepse ata nuk kanë nevojë për mëshirë, por kanë nevojë për një përkujdesje nga ana jonë. Në këtë kuadër, një rol të jashtëzakonshëm luan staf edukues që përmes një ambienti i cili siguron mundësi më të mira të të mësuarit integron fëmijët në çdo aspekt të procesit mësimor dhe edukativ. Atëherë, si psikologja në këtë qendër, jam angazhuar në vlerësimin e aftësive të fëmijëve, atëherë në hartimin e planeve individuale të punës, dhe gjithashtu në trajtimin i cili është një trajtim individual, në se cilin fëmi individual, është punë individuale. Sa i përket mjeteve didaktike, janë shumë të rëndësishme në zhvillimin e fëmijës, dhe pësa në qendrën tonë, eksistojnë disa nga ato, por në të ta që akoma edhe kamë një vjesë prej tyre. Ditët e fundit, kohën e fundit më të thëmë në qendrën, në pajes qendrën jonë edhe një me një mjetë bashkohorë, që shumë i rëndësishëm në si stimulant dhe artikulimin e të folërit të fëmija, i që i shruaj Beringer. Ndërsa roli im këtu në punën e fëmive me këti niveli si janë, si që janë edhe këta, është i rëndësishëm pasi që këtu zhvillohet puna grupore, që është një rëndësishëm të veçantë, ku arrihet socializimi, në basë lojes, këngës, vizatimeve, punës në grupe si zhvillojmë me këta fëmi, arrihet me të vërtet një sukses. Synimi i kësaj qendre është përgatitja fëmijëve me aftësi të kufizuara për të mundësuar integrimin e tyre në shoqëri. Në realizimin e këtij objektivi, qendrën e fjalë kanë ndihmuar institucionet vendore dhe donatorët nga jashtë. Qendra si qendër nuk është ndoshta modesti të lavdrohemi, por për momentin është duke marrë fizionomin e saj si qendër ditore dhe këtë fizionomi falë donatorëve të shumë, për të cilët kishte më dashur shumë kohë të përmenden, të cilët janë ata, si ata vendas, diaspora, nga kuptohet nga Amerika, Evropa dhe Australia, por duhet të përmendet edhe një organizatë turke e cila quhet TIKA. Qendra për fëmijë me aftësi të kufizuara u themelua me ndihmën e Kuvendit Komunal të Ulqinit dhe të Ministrisë së Punës dhe Përkujdesjes Sociale në Maltezi. Aktualisht janë afro 20 fëmijë me aftësi të kufizuara që trajtohen dhe përfshihen në aktivitetet e kësaj qendre. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Alisalej.